Zoti Krasniqi, cilat janë dyshimet tuaja? Çfarë ka ndodhur me vëllain tuaj dhe me shokun e tij? Ashtu dyshimet tona janë se ata mund t'jenë vrarë dhe mund t'jenë zhdukur. Nuk kemi asnjë lloj dyshimi të dhëm gishtin as kërkund, se s'kemi pas asnjëherë konflikte, edhe s'kemi pas probleme deri në këtë pikë. Po, po përse? Do me thënë, keni një, ishit në djeni ju si vlaj i Fatmir Sulovarit, Fatmir Krasniqit, pra që mund kishte një problem, mund kishte një përplasje, mund kishte një zëng, mund kishte një sherr me dikë tjetër që mund tjetë ai autori i zhdukjes vlaj tuaj? Absolutisht, kemi pas asë një lojt djeni, kemi qenë, ka qenë shumë i qetë, Biles në momentin e fundit ka ikur nga lokali Borazerit, ka vajt në Tepelen, Tepelen ka ardhë kjo shoku që e ka marrë kjo Koçolja, që quat pseudonimi Koçolja, nuk e di se nuk e njoh. Ju e njihnit? Ju e njihnit Leonard Thodorin? Unë vetë personalisht jo, se kam njohur asë njëherë, kam komunikuar asë, se kam parë asë njëherë, vetëm si është, Borazeri jo, me fjallë jo se e kishte shok, po e kishte njohje.